është një bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës, nga të cilët do më lejoni që të falenderoj zonjën Voltana Ademi dhe mbi të gjitha zotin Filip Vila, i cili ka qenë bashkëpunëtori më i ngushtë që kjo fush të ishte sot për fëmijët këtu. Edhe sigurisht Lorik Canan që bëri këtë fondacion, që mbledh njerëz që kanë dëshirë të bëjnë gjëra të mira për Shqipërinë. Dhe ja, kjo fush është sot një provë gjallë. Faleminderit ambasadorit hungarez që ka ardhur dhe na ka nderuar sot me prezencën e tij këtu në Shkodër. E kishte më shumë dëshirë që të vinte dhe ne jemi shumë të lumtur që ka ardhur. Unë nuk do t'ju humbas më shumë kohë. Neve të gjitha urimet ja kemi bërë fëmijëve edhe edukatoreve. Faleminderit edhe drejtoreshës së kopshtit që është marrë në mënyrë personale me ecurinë e gjithçkaje. Kjo fushë është në cilësi absolute. Fëmijët do ta shohin për vite të tëra, brezat të tëra, Shkodra do ta ketë një pikë zero tashmë për sportin edhe për jetën e shëndetshme. Unë nuk do humbas më kohë, po do ftoj zonjën Ademi që të na thotë se si e sheh këtë eksperiencë bashkë me ne. Në një natë të bukur dimri, Lorik Cana erdhi në zyrën time dhe kërkonte një takim, pavarësisht se kenishim komunikuar me përmes telefonit, dhe prezantoi projektin që mua personalisht më zhdukur shumë i mirë, shumë i rëndësishëm, edhe pashë edhe ndonjë eksperiencë që kishte ndërtuar Fondacioni Lorik Cana në ndonjë vend tjetër. E unë thash me vrap ne duhet ta bëjmë këtë në Shkodër. E kuptohet që Lorik Cana më prezantoi edhe të gjithë bashkëpunëtorët që do të ishin pjesë e këtij projekti. Kuptohet, ne do të duhet bashkëpunonim bashkë, ta bënim ashtu siç duhej dhe në kohë, edhe pavarësisht kushteve të motit që nuk ishin as përshtatshme për ta realizuar këtë. Kështu, në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, me punëtorët hungarez që erdhën në Shkodër për disa ditë për të punuar këtu, nën koordinimin e fondacionit dhe të drejtuesve të fondacionit i filluan punën, që zgjati disa ditë, e kuptohet këtu ne bashkëpunuam ngusht me drejtuesit e kopshtit edhe me prindrit. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, shumë pozitive, diçka e re e ngritur në Shkodër. E kuptohet që duke qenë kështu, kjo përbën për ne një model dhe po ndërtojmë kështu modelin e parë. Modelin e parë të një fushë që fillon edukimin me sportin të fëmijëve tanë që në vogli, që në kopësht. E pra ndaj unë jam shumë e kënaqur. Kjo është një eksperiencë e parë me Fondacionin Lorik Cana. Ajo që ne duam të vazhdojmë, edhe do vazhdojmë që këtë vit, është me realokimin e buxhetit të vitit 2019, të mund të bajmë të mundur që të vazhdojmë prap projektimin dhe zbatimin e këtij modeli edhe në kopshtet e tjera në Shkodër. Sepse mendojmë që nga fëmijët fillon, e ku më mirë se në Shkodër, e ku më mirë se me futbollin, e ku më mirë se sa me edukimin e fëmijëve tan, me lojën me top dhe lojnat të tjera që në këtë fush mund të realizohen. Unë duhet falenderu shumë e me gjithë zemër kapiten në fushë, kapiten me fondacionin, me atë që faraj realizon, duhet falenderoj zotin Duka, me cilin fakt bashkë kemi filluar edhe ndoshtat mendojmë për projekte të bashkëpunimit, jo vetëm për fushat të vogla si kjo, por edhe fushat të tjera, sidomos për të rinjtë, e po e diskutojmë këtë. E nga nga tjetër, ambasadorin, i cili, a hungarez, i cili, ka qenë afër, na ka ndihmuar, vazhdon të na ndihmoj. Ne para pak ditësh patim një takim me kryetarin e Peqit, pikrisht në sajt iniciativës që ambasadori hungarez ka në Shqipëri, për të bërë të mundur që investime, partneritete, rritje të kapaciteteve, mundësi të bashkëpunimit, nësa e të një traditë dhe historie të mund të jenë të vazhdueshme dhe të qëndrueshme në Shkodër. Faleminderit të gjithëve, e gëzofshim, e sidomos e gëzofshin fëmijët tanë, e gëzofshin prindrit e familjet tona, e gëzofshim ne, administrata publike, si një model që duam ta hapim, e më pas shpresojmë në ditë më të mira në një partneritet që Bashkia Shkodër do të realizojë me seriozitetin që në fakt jemi mundu të tregojmë, edhe të vazhdojmë më tutje për ta bëtë mundur edhe në kopshtet e tjera, sepse të tila ne kemi disa në Shkodër, ku ka një numër të konsiderushëm fëmijëve, kopshtet që plotësojnë standartin,
që jo vetëm si godina dhe si shërbime, por tashma edhe me ambjente rekreative dhe të sportit. Kur hyra në këtë ambjent, vërtet e erdha në formë, kur pash fëmijët që gëzoheshin, vërtet e erdha në formë, sepse mendova që është gjëja më e mirë që bëjmë investimi për të ardhmen tonë. Unë dua t'i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë projekt, kryesisht Lërikun dhe fondacionin e tij, kryetaren e bashkisë që ka qenë e gatshme jo vetëm në këtë rast, por për gjithë projektet sportive në Shkodër. Fakt e duam shumë futbollin, e duam shumë edhe vllaznit Moltana akoma më shumë. E falenderoj ambasadorin që është sot këtu me ne dhe gjithë juve. Qëllimi i financimit nga Federata e Futbollit të këtij projekti ka qenë pikrisht jo se ne do të përfundojmë gjithçka në Shqipëri, por ka qenë pikrisht që ne të zgjojmë iniciativa jo vetëm të institucioneve publike, bashki, pushtet qendror, por edhe të bizneseve private, që nuk ka më mirë se sa të investoni për fëmijët, të investoni për të ardhmen, për edukimin e tyre nëpërmjet sportit. Një investim në sport, qoftë nëse do ta kthejmë, domethënë në matematike ekonomike, 1 euro investuar në sport është 4 euro ardhur për ose 4 euro kursim në buxhetin e shtetit. Kështu që nuk është një investim i hedhur kot, por është një investim që të vjen mbrapsht edhe ekonomikisht, por të vjen të kthen atë që është më rëndësishme, edukimin e brezit të ri dhe të rrisim një brez të ri të shëndetshëm sportivisht, dhe sporti kuptohet që është të sjell dhe të bën dhe të shëndetshëm mendrisht. Unë nuk dua ta zgjas, dua të uroj që ajo që tha Voltana të bëhet realitet nga gjithë ne, të bëjmë sa më shumë fusha futbolli, sidomos për fëmijët dhe jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërisë. Falenderoj edhe një herë gjithë juve, ju falenderoj prindërit që janë këtu dhe uroj që fëmijët ta shijojnë, vërtet ta shijojnë fushën dhe futbollin. Për neve është një kënaqësi e veçantë të jemi në qytetin e Shkodrës. Kemi fituar rrugtimin ton të, mund them, të promovimit të sportit, dhe kur flas për sportin, sigurisht sportit të cilën ju më keni njohur ose më njihni, i cili është futbolli, i cili shërben për si një lokomotiv. Shërben si një lokomotiv sepse merr masën më të madhe të pjesëmarrjes, jo vetëm të djemve, po edhe të vajzave. Dhe pas projekteve të parë në Tiranë, pas Elbasanit, ka qenë nga dëshirat e mia, dhe kjo ka qenë arsyeja pse unë jam lidhur shumë shpejt me Voltanën, e cila kom gjetë një gatishmëri, mund të them në moment instante, për të bashkëpunuar, për të realizuar në Shkodër. Disa detaje. Ne arsyen që kemi dhe mi qëtonë hungarez këtu është sepse këtë programe kemi marrë në Hungari. Kemi marrë në Hungari sepse për neve është një shembull se si një vënd investon në rinin e ti, investon në shëndetin e fëmive ti, po më shumë se si që ta dhe prezidenti Duka, investon në tarmen e ti. Është qyteti i tretë, është e katër ta fush, shpresojmë që këtë vit do kemi edhe 3 deri në 4 fushat tjera në Shqipëri, dhe vetëm në Shqipëri, deri në fund të vitit 2019, na shpresojmë që të tekalojmë numrin e 1000 fëmijë, e cila do jenë pjesë e këtij programi. Ky program nuk ka të bëjë vetëm me i bo futbollista profesionista, me i bo basketbollista profesionista, ky ka program me i bo njerë më të mirë, më të shëndetshëm, më miqësor, që të punojnë në ekip, të jenë më të mirë, që edhe prindit të kenë fëmijë të cilët janë në ambiente dhe në kushte më të mira. Do këtu do përfitojnë, do luajnë në gjitha sportet, por unë duke qenë edhe ish sportist dhe ish futbollist i kombëtarës, duke qenë pjesë edhe e federatës, e familjes federatës shqiptare të futbollit, jam e kam edhe një detyrë e cila nuk e harroj asnjëherë, e cila është ambasadori grassrootsit për Shqipërinë, dhe këtu jam thjesht duke bërë detyrën e time si ambasadori grassrootsit për Shqipërinë. Dhe investimi që ka bo federata është diçka të cilën absolutisht jam jashtëzakonisht mirë njohës, është sikur se pjesë e familjes time e bën investimin, dhe besoj e kemi marrë një dëshirë për të kontribuar me vite të tëra. Nuk është pak, edhe kur mrim të një lokacion e shifni, pavarësisht sa cilësore, sa e mirë, sa afatgjate është kjo fush, kjo nuk mund të shërben nëse njerëz të cilët do e përdorin ose do i angazhojnë këta fëmijë nuk do jenë
dashamirës me pasion, me mbështetje të fillë dhe të japin akses sa më shumë çdo ditë. Gjagji Lorik, në emër të të gjithë fëmijëve të Kopshtit, dua të them një fjalë të vogël për këtë dhuratë kaq të madhe që na keni bërë. Faleminderit.